Qëfar më në kine? O, barbar, di që kjo është në trend, bre, shumë trend. Trend? Trend? Ti si e trend në krej? A unë i tajnë për duk, në? Po, a di shë fëmë sa ti kanë bre këta? Qërë fëllë që fëllëmë që së... Ujë, ko, për mu, ha? E, nalë edhe kur më stani, për që ta nuk pa vinë mësit me t'lip? Ka dole, bre, Allah, në të ka dole, për në gojnë një që ty për në pasin një bre, bre, ha? Kje që të një mirë që me pas njëshe trane u krejt. Jo më trane u ka ke trane u ti. A dhe që ti që si shekon të e thynë shtatë vena, bërë një që të një orë shko. E, bërë më, gërë. 50 kila shko e në gjithë, me të shnjurë. Ma për një në bërë të shko që... E, ja, ja, ja. Ha, nëllë, nëllë, nëllë. Ja më kërë. Nëllë, nëllë, nëllë. Nëllë. Kja është Hazreti Hova, Hazreti Hova, kësëre mire dhe një, kësëre? A këmë thonë gjithë? Besën zërë, besën zëtit, kësëre, kësëre zëtit, shfarësar një kamaru. Ha, ha, ha.